Rat sa Amrok, me një firmën time, kam arrit nga dita parë kur ka qenë zogj, deri në moshën 5 mujoshe, dikun 280 vez i ka pas në vit. Po thuj se çdo dit ka bo vez. Rat sa Amrok, plumët roki shkon më pak, atë raca e Meksikanove shkon enes më pak. A ndikon stina? Po ndikon edhe stina, po raca Amrok është më rezistente për stinën.